أحمد الله رب العالمين وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وبعد أزني كرتينا نفتسي لكم سو رسول عليه السلام ما ثاني الدعاء مسلمانت الان شما از دوره که دعا ادبسا مسحران لازنی چه نکت کو آش نیا پی فتنه و شما نایا دمتان تشتی تفولم سی لازنی تا چی کن موش ماده ادین چه نکو کان سین کت کو پر پارا دمتان اده می داشت می چو کوها تو سکموید پشکا کسی نکو کان کو کان فار چه کین ساد نپر وطیعت نیرزوه ساد është jarëzë kënështë fitnë e madhe, edhe është mundësi shumë e madhe që njerëzit me hupë ko shumë. Veç, diqka kam qefë mi u thonë muslimanve, kur t'esh me një ven, që e din që nuk është mirë mu për menë Allahun atë ven, provohë me shkurtu kohën, sa t'kish mundësi me shkurtu kohën. Edhe, po kam qefë këtë doa, mi u kalzu muslimanve, nështë të donë Allahun, bëmë i sebep që njerëzit me thonë këtë doa. Ka thonë Rasuli alayhi salam kur dësh me hi në vetësi thu Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal-khaba'ith Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal-khaba'ith elut Allahun thu Allahumma unë të lutem ty me mbrojt pej shejtanave do të thonë mashkull dhe femër çat kopë shejtana ose çat kopë çytjeve shejtanët me të ruajt Allahu azza wa jall elusum Allahun subhanahu wa taala që më na ruajt Allahu azza wa jall dhe më na bë pa atyne që pak rrinë në vane ku nuk është mirë më për mend Allahu subhanahu wa taala aku li qouli hadha fastaghfirullah li wa lakum.